Ndërkohë që shoqet e saj frekuentojnë shkollën, Marigerta Zhuku, 18 vjeç nga Klosi, dërgjet në shtrat pa mundur të lëviz. Pesha e saj është 212 kg dhe vetëm 3 muajt e fundit ajo ka shtuar 32 kg. 18 vjeçarja ndodhet në këtë gjendje për shkak të një sëmundje të shkaktuar nga funksioni jo normal i gjendrave të hipofizës. Mamaja e vajzës pohon se nga dita në ditë gjendja e saj vjen duke u vështirësuar. Ka qenë 180 kile, ka 3 ditë se kom peshu, ka shtu dhe 32 kile. Kjo ka një dëgjandra dhe kokë si ajo japin zhvillimin shumë të math, nuk lëviz fare ma, i kapën kamët, i dhem koka, nga 20 ditë e knjez nuk lëviz fare. Familia Zhuku e përbër nga 5 antarë, nuk ka asnjë të ardhur financiare, përveç pensionit të invaliditetit të vajzës, gjë që e bën të pamundur operimin në një klinik jashtë vendit. Nëna e 18 vjeçares apelon institucionet për të ndihmuar para se të jetë shumë vonë. Kemi ndërguar një letër kryeministrit Shqipërisë Edi Rama, ja kemi çuar dhe ministrit Shëndetësisë, ta vënë dorën në zemër edhe shteti shqiptar, po pat mundësi nuk me ndihmu këtë fëmijë, si bëhet një fëmijë si gjithë fëmijët e botës, edhe kjo goca ime të shkojnë me gjithë shoqet. Nuk kemi mundësi. Marigerta Zhuku mund t'i kthehet normalitetit nëse bën një operacion që kushton 15.000 euro. Channel One apelon të gjithë strukturat shtetërore, bizneset dhe kudo që ka mundësi për të kontribuar për 18 vjeçaren, pasi kjo do t'i jap asaj mundësinë për të rikthyer në bankat e shkollës dhe për të braktisur shtratin, i cili deri tani është ferri i saj.